Lidhje të drejtë për drejtë me Osman Stafën, pranë të cilit ndodhet zoti Marash Logu. Osman, linja për ty. Më dëgjon Osmani? Presim pak momente, sa po të krijohet lidhja audio me Osmanin. Osman, të përshëndes, linja për ty. Pra për të zhvilluar një tjetër intervistë këtë herë me avokatin Marash Logu, për të folur më shumë rreth asaj që pritej të ndodhte ditën e sotme në gjykatën kushtetuese, por edhe për atë se çfarë ndodhi në fund teksa u shty seanca në datën 26 prill. Zoti Logu, nëse mund të afroheni, atëherë për ta shpjeguar dhe për qytetarët atë se çfarë ndodhi ditën e sotme në gjykatën kushtetuese, por edhe për të bërë një shpjegim të asaj që do diskutohej. Konkretisht, për çfarë flitej dhe për çfarë 28 deputetët e Partisë Demokratike bën një kërkesë në gjykatën kushtetuese? Ka disa arsye në fakt pse ne kemi vendosur t'i drejtohemi gjykatës kushtetuese duke kërkuar shfuqizimin e kësaj VKM-e si të papajtueshme me kushtetutën. Sipas ne vlerësojmë që kjo VKM, pra VKM-ja që ju jep mundësi ndërtuesve të cilët kanë ndërtuar 10 rakate pa leje, të legalizojnë nëpërmjet blerjes paraprake nga ana e qeverisë dhe më pas blerjes së këtyre ndërtimeve me çmim tregu, dhe për këtë arsye kjo shkel barazinë e shtetasve përpara ligjit. Duhet të kuptoni që një shtetas, qytetarët ju e mbani mend shumë mirë sepse dhe media juaj i ka raportuar që kanë ndërtuar qoftë edhe kanë riparuar çatinë e tyre, kanë riparuar një mur ndërtues apo kanë ndryshuar pllakat e banesave të tyre, janë përballur me përgjegjësi penale, pra janë dënuar me burg për ndërtim të paligjshëm. Ndërkohë që ndërtues, të cilët ndërtojnë 10 kate pa leje, nëpërmjet kësaj VKM-je kanë mundësinë që t'i legalizojnë apo t'i ligjërojnë ndërtimet e tyre pa mbajtur asnjë lloj përgjegjësie ligjore. Nga ana tjetër ka disa parashikime të cilat në vlerësimin tonë janë krejtësisht abuzive dhe arbitrare. Spari parashikohet në VKM që nëse ke ndërtuar më shumë se 10% të një ndërtese, pra nëse kemi një ndërtesë me 10 kate dhe një katë gjysmë është ndërtuar pa leje, konfiskohet e gjithë banesa. Nuk thuhet asgjë se çfarë ndodh për shembull me pronarin e tokës, i cili mund të ketë lidhur një kontratë sipërmarrje për dhënien e kësaj toke për ndërtim, pra për investim dhe për zhvillim. Pronari i tokës është një person që mund të jetë krejtësisht i pafajshëm në gjithë të historisë sepse nuk është përgjegjësia e tij, por është përgjegjësia e institucioneve shtetërore që të mbikëqyrin, të kontrollojnë dhe të mos lejojnë punime pa leje ose ndërtime pa leje. Nuk thuhet asgjë se çfarë ndodh me një qytetar i cili mund të ketë blerë një apartament. Pra nëse unë si qytetar kam blerë një apartament, një godinë e cila ka leje për 9 kate, por godina është për 10 kate ose godina është bërë 10 kate apo 11 kate, kompleks po themi konfiskohet i tëri. Kështu që qytetari që ka blerë apartamentin humbet në këtë mënyrë qoftë paratë që ka paguar, ashtu edhe drejtën e pronësisë. Pra këto janë disa prej aspekteve kryesore të cilat në mënyrë flagrante dhe haptazi shkelin kushtetutën dhe ne kemi kërkuar shfuqizimin e kësaj VKM-je. Atëherë ka një ligj vitit 2014 për planifikimin dhe zhvillimin urban, nga ana tjetër është një VKM e Këshillit të Ministrave që flet po për këtë çështje. Duket sikur nga njëra anë ligji flet qartë për mënyrën se si duhet të reagohet përballë, le të themi, këtyre palishmërive, nga ana tjetër kemi një VKM që qeveria i zgjedh vetë dhe për legalizimin e tyre, sepse tek e fundit nëse një ndërtim pa leje identifikohet nga qeveria, jepet mundësia më pas që personi ta riblej, ai legalizohet më pas. Si keni parë? Absolutisht. Ligji është shumë i qartë se çfarë ndodh në rastin kur kemi një ndërtim pa leje. Pra nëse kemi një ndërtim pa leje, në momentin e parë që evidentohet kjo çështje, procedohet me prishje e ndërtimit pa leje apo konfiskimin e saj nëse prishja është e pamundur, vendoset gjob për ndërtuesin që ka shkelur lejen e ndërtimit apo ka ndërtuar pa leje dhe çështja referohet në prokurori. Kjo është ajo se çfarë ndodh sot për çdo qytetar. Pra nëse një qytetar, ju a thash më përpara, bën qoftë edhe një riparim të vogël në shtëpinë e tij, vendoset gjob në qoftë është mundësia prishet apo vendoset kur kemi të bëjmë ndërtime të mëdha konfiskimi dhe referohet çështja në prokurori. Ndërkohë që ndërtuesve, pra atyre personave të cilët kanë mundësi më të mëdha ekonomike për ta bërë këtë çështje, ju jepet mundësia që pas konfiskimit ta blejnë ndërtimin e tyre me një vlerë që është çmimi i referencës dhe më pas ta shesin në treg. Në vetvete kjo nuk është gjë tjetër vetëse ligjërim i një veprimtarie të palishme, duke shkelur kështu qoftë kodin penal i cili parashikon përgjegjësi penale për ndërtimin e palishëm, por edhe ligje të tjera, siç për shembull është ligji për amnistin, pasi ju e dini shumë mirë që amnistimin e veprave penale mund ta bëj vetëm parlamenti dhe në asnjë rast nuk ka të drejtë qeveria që ta amnistojë, po themi, veprat penale, siç është rasti i nenit 199 fraksion A, që parashikon pikërisht veprën penale të ndërtimit të palishëm. Atëherë bie që duke pasur një ligj, siç ai ishte ai viti 2014 për
për planifikim dhe zhvillimin urban, por duke pasur dhe këtë VKM-n, pra që njëra shem tjetra legalizon. A çfarë do të thotë kjo për qeverinë që e ka në dorë ajo të veprojë si dëshiroj me objektet caktuara? E para njëherë do duaj që të pranoj dhe të merreshin në përgjegjësi penale persona që janë përgjegjës për të bërë monitorimin dhe kontrollin e territorit. Këto godina që janë ndërtuar pa leje nuk janë ngritur nga njëra ditë në ditën tjetër, pra brenda një dite ose brenda dy ditëve. Ato kanë pasur një kohë të caktuar, gjatë kësaj kohe organet përgjegjëse, inspektorati i mbrojtjes së territorit pranë bashkive, bashkitë, policitë bashkiake, policia e shtetit, inspektorati kombëtar i mbrojtjes së territorit, ministritë dhe gjitha organet e tjera shtetërore që janë ngarkuar me këtë detyrë, kanë pasur pikërisht detyrën që të mos lejonin ndërtime të palishme ose ndërtime pa leje të ngriheshin. Në qoftë se kjo ka ndodhur, spari këta zyrtarë që kanë pasur këtë lloj përgjegjësie duhet të mbahen në përgjegjësi. Nuk mund të zgjidhet çështja duke mos evidentuar spari fajtorë që kanë shkaktuar gjithë këtë çështje. Dhe më pas, kjo VKM është e qartë që është një VKM favorizuese, e hartuar dhe e miratuar për qëllime të qarta klienteliste, e cila nuk shkon në favor të qytetarëve dhe të interesit publik, por shkon vetëm në favorin e një kategorie të caktuara subjektesh, të cilat rezultojnë të lidhura drejt për drejt me qeverinë, që vetë ajo në radhë të parë ju ka dhënë disa leje, po themi që kanë qenë shpeshherë të diskutuara, shpeshherë abuzive, shpeshherë arbitrare, por nga ana tjetër rezulton që edhe vetë këto leje ndërtimi ata nuk i kanë respektuar dhe tani shpiket një mekanizëm tjetër se si ti ligjerojmë këto kate. Ne jemi këtu në qendër të Tiranës, pothuajse ju po të shikoni, do shikoni që janë ngritur kulla shumë të larta, disa prej cilave është pranuar, po themi që pjesërisht janë ndërtime pa leje. Si ka mundësi që në qendër të Tiranës, ku kryeministri kalon çdo ditë, ku kryetari i Bashkisë Tiranë kalon çdo ditë, ku kalon drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, ku kalon prokurori i përgjithshëm apo prokurori i SPAK-ut, nuk i shohin ndërtimet paligjshme, nuk i vërejnë këto ndërtimet paligjshme. Po nëse një qytetar në Konispol apo në Vermosh riparon murin rrethues të shtëpisë së tij, më njëherë shfaqen inspektori i mbrojtjes së territorit të bashkisë dhe policia e shtetit për të bërë prishjen dhe arrestimin e qytetarit. Kjo besoj tregon qartë se sa po themi abuzive dhe arbitrare është kjo VKM, sa i përket raportit të barazisë përpara ligjit që duhet kenë të gjithë qytetarët. A e konsideroni me bazë ligjore kërkesën e përfaqësuesve të Këshillit të Ministrave për firmat e deputetëve të Partisë Demokratike? Pra ata cilësuan se dy deputetë saj, zonja Duma dhe zoti Rushaj, nuk janë, pra firmat e tyre nuk janë efektive për këtë kërkesë që ju keni bërë. Është e qartë se ajo që ndodhi në seancën e sotme është thjesht një manovër për të shtyr gjykimin kushtetues të kësaj kërkese dhe për të vlerësuar papajtueshmërinë e saj me kushtetutën, ashtu siç ne e theksuam në fakt edhe në seancën gjyqësore për ndaljen publike të zotit Bardhi, nuk është gjë tjetër vetëm një kërkesë abuzive që kërkon ta shtyjë sa më shumë këtë gjykim, po themi dhe mos shqyrtimin e kësaj kërkese. Në çështë VKM-ja do ishte vërtet në përputhje me kushtetutën, ne mendojmë që është edhe në interesin e Këshillit të Ministrave për të larguar çdo lloj hyje dyshimi që është ngritur mbi këtë VKM. Por ju besoj e keni parë dhe keni raportuar dhe në median tuaj presionet e drejtë për drejta të bëra publike nga ana e kryeministrit që i drejtohej gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, shpresoj të mos lajthisin. Është një akt i rënd, është një akt i paprecedentë në një shtet të drejtës dhe shoqëri demokratike që kryeministri shantazhon, presionon vendimarrjen e gjykatës kushtetuese. Nga ana tjetër më lejoni t'ju kujtoj që për të njëjtën çështje, është një çështje që tashmë është e zavruar, sepse i njëjti pretendim, e njëjta kërkesë, e njëjta çështje është bërë edhe në rastin e bordit të ushqimeve dhe të bordit të naftës. Dhe në ato procese ajo ka marrë përgjigje tashmë kjo kërkesë që është tërësisht e papazuar në ligj dhe në kushtetut, pasi është e qartë se në vlerësimi i firmave apo i nënshkrimeve të deputetëve bëhet në atë moment që dorëzohet kërkesa. Dhe në momentin që është dorëzuar kërkesa, të 28 deputetët e Partisë Demokratike kanë qenë efektivisht përfaqësues në kuvendin e Shqipërisë. Pra zoti Rushaj dhe zonja Duma kanë qenë deputet në momentin që është dorëzuar kërkesa. Kushdo e ka shumë të qartë se grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka të gjithë numrat e nevojshëm për të bërë një kërkesë jo me 28, po edhe me 30, edhe me 35, edhe me 44, po tjetë e nevojshme, mjafton për të çuar përpara procesin në gjykatën kushtetuese. Pra kemi të bëjmë me një kërkesë të përsëritur, kemi të bëjmë me një kërkesë abuzive, kemi të bëjmë qartasi me një përpjekje për të shtyrë në kohë sa më shumë të jetë mundur gjykimin kushtetues të kësaj VKM-je. Faleminderit ju. Treni si dejshim në intervistën me avokatin Marash Logu, dhe tashmë do duhet presim data 26 prill në orën 10, se kur do të, dhe kur do të zhvillohet seanca e radhës e gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje.
Po, faleminderit Osman për gjitha informacionet që përcolle dhe përmes intervistës që realizove. Ndërkohë që do të shkojmë në tjetër aktivitet të drejt për drejt, anë të nderuar shikues, nis operim